Paraqitja e Shqipërisë duhet bërë një analizë. Kemi marrë ndonjëherë në historinë e olimpiadave ndonjë vend të katërt në olimpiadë? Asnjëherë. Kemi futur në një sportist në sportin e atletikës që të ketë mundësi të hyjë në finale më të mirë me të botës? Nuk kemi hyrë. Pra, Luisa Gega u fut në finale dhe Briken Çajla doli i katri për gabimin e vet emocional. Në parantezë, Zylli ka sqaruar dhe polemikat mbi mungesën e një trajneri për Briken Çajlën. Nuk është faj Lëriç, gojit e liga dhe xhelozit pa lidhje që flasin ta jo trajneri. Ai kishte një trajner, një shokun e vet, që për arsye familjare nuk mundi të vinte. Dhe kishte trajnerin Gjorgjan, që e ka stërvitur dhe i ka bërë gjithë planet e stërvitjes, dhe në vend trajnerit vet që nuk pati mundësi të vinte për arsyet e veta familjare, erdhi presidenti federatës, që është një mjeshtër sporti dhe një kampion kombëtar në peshngritje, që e njeh shumë mirë, nuk është një president nga rruga. Madje duke folur posaçërisht për ATSH Sport, ai ka rrëfyer edhe prapaskenat e garës së peshngritjes shqiptar. Unë kam qenë vetë prezent aty, e kam ndjekur dhe në nxemje, kam qenë aty sepse unë mundova t'i ndihmoj, sepse peshngritja duhet t'jenë tre veta. Një prova parë është prova e sigurisë që është 120% e sigurt. Unë isha vetë prezent dhe ai pati një gjendje emocionale sepse ishte i sigurt me rezultatet e tij. Nëse ai humbi me 1 kile, pra në 10 më të mirët e baterisë, ai doli i treti. Doli dikush nga bateria B që ishte bërë paradite dhe për 1 kg i mori medaljen. Për te zhgënjimit, kreu organizmi që Qeverisë Lëvizjen Olimpike Shqiptare ka vlerësuar lartë paraqitjen e sportistëve kuqezi. I kishte të gjitha mundësit, më erdhi vërtet shumë keq, sa i është stërvitur mjaftë mirë, ka bërë një stërvitje edhe në kone pa devisë, është mbyllur në shtëpi, është stërvitur. Ne u munduam këto 2-3 muaj të fundit ta trajtonim mirë jo vetëm Brikenin, po dhe Erkandi që doli nënti në botë, që nuk është pak, por dhe Luisa Gega dhe Nicole Merizaj që thyu rekordet e veta kombëtare dhe për 100-ën e mund ta merrte vetë normën olimpike, doli mjaftë mirë dhe gjithë sportistët tanë kanë bërë një performancë të mirë. Për këtë arsye, Fidel Ylli preferon të mbajë gjërat në perspektivë. Ne jemi një vend i vogël, fola me presidentin e Federatës Europiane të Gjimnastikës, ne kemi harxhuar miliarda në sporta, Azerbajxhani, dhe kur erdhi puna nuk patëm asnjë medalje. Ju nuk duhet mërziteni, jeni një vend i vogël, kaq i keni investime në sport dhe përsëri kemi bërë një performancë të mirë. Prandaj e vë theksin tek një qasje e re në punën e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar. Sepse njerëzit duhet ta dinë që Komiteti Olimpik nuk bën sport. Komiteti Olimpik i merr sportistët nga klubi, shkojnë në federatë, federata më të mirë i sjell te ne dhe ne mundohemi me anë të disa bursave olimpike, qoftë bursa të mëdha, qoftë bursat e talenteve të reja, sot sportist nesër olimpist, kemi mundësi që këta sportist t'i shikojmë gjatë gjithë periudhës ku stërviten, si stërviten dhe të kemi mundësi që ekipi jon edhe të rritet numër, po pse mos mendojmë edhe për një medalje? I kemi pas mundësit edhe këtë radhë. Kreu i Kokshit ka edhe një strategji konkrete për olimpiadat e ardhshme. Unë mendoj që mbështetja financiare ka qenë e dur për këtë olimpiadë, por nuk duhet jetë në mënyrë sporadike, ose të bazohet vetëm në njohjet e presidentit, me kryetarin e bashkisë apo me ministrin dhe të jepen. Unë mendoj që ne kemi lënë një bisedë, do mlidhemi për të analizuar gjithë mbarvajtjen e olimpiadës me të gjithë federatat, me të gjithë grupin dhe të kemi mundësi të dalim me disa konkluzione që në të gjitha aktivitetet që ne kemi, grumbullimi duhet filloj që tani në shtator për të menduar për olimpiadën e Parisit. Por Ylli e vëtheksin gjithashtu tek ngritja e mëtejshme e nivellit të trajnerëve. Ne duhet bëjmë parë njerë të kualifikojmë trajnerët tana që i ka ngelë ora mbrapa. Ti kualifikojmë, Komiteti Olimpik ka 8 kurse kualifikimi për trajnerë, kemi bërë një bisedë tani në Tokio dhe me Komitetin Olimpik të Kosovës dhe me Solidaritetin Olimpik, që ne 8 të Kosovës dhe 8 tona të bëjmë 16 kurse dhe të kualifikojmë 16 sportet të ndryshme ti dyfishojmë. Kur kemi ne të vinë dhe Kosovarët, kur kanë ata të shkojmë dhe ne, ti bashkojmë të kurse tona që ne të kualifikojmë trajnerët, kemi mundësi. Dakord është një Ilir Çela në Elbasan, Nardi në Shtërmend dhe një trajner tjetër në Peqin. Ikën këta nesër, si të bëjë basketbol dhe në gjithë sportet e tjera. Për mendimin tim, kjo është detyre Komitetit Olimpik që të rrisi performancën e kualifikimeve të trajnerëve tanë. Ish sportisti i njohur ka edhe një falënderim për të gjithë ata që i kanë mbështetur sportistët në këtë olimpiadë.
Kemi folë dhe me kryetarin e bashkisë, pasi pjesa dërmuese e sportistëve olimpist janë bashkinë e Tiranës, dua ta falenderoj kryetarin e bashkisë për subvencionimin që i ka bërë ekipit olimpik dhe ministren Kushi, dhe këta bën të mundur që ne të kemi mundësi që ekipin olimpik ta çojmë të stërvitur mirë, të veshur mirë, të mbathur mirë, ta çojmë me dinjitet, të jetë një ekip si të gjithë ekipet europiane që shkojnë, se në fund fundit ekipi olimpik nuk përfaqëson federatën, as veten e tyre, përfaqëson Shqipërinë. Dhe ne duam që Shqipëria të përfaqësohet me dinjitet në këto aktivitete kaq madhore ku parakalojnë 206 komitete në të gjithë botën, edhe ekipi jon pavarësisht modest me 9 sportistë, po të ketë mundësi që të jetë me dinjitet. Në mbyllje, presidenti i Kokshit vlerëson me nota pozitive gjithë paraqitjen e Shqipërisë në Tokyo 2020 dhe e hedh vështrimin tek Paris 2024. Mendoj që kemi bërë një performancë të mirë, por kur ti thua, siç tha Brikençale, që do ktheme medalje, ndoshta kjo bën mos morë një medalje. Nuk është kollaj të marrësh një medalje. Unë e di se çdo tot olimpiada, se kam qenë dhe në olimpiadën në Sydney pranë sportistëve tan, dhe në olimpiadën e Athinës dhe të Pekinit. Olimpiadat janë aktivitete madhore, kanë emocionet e veta, kanë një barë shumë të madhe, por mendoj që për pak kishim shansë që të nderoheshim, por ne mendojmë që nuk duhet jemi të mërzitur, sepse kemi përfaqësuar me dinjitet Shqipërinë në këtë aktivitet madhore dhe me rezultate, dhe sportistët tanë kanë performuar mrekullisht mirë. Po të kishim një medalje, do ishte qershi ambitor, po kjo nuk na demoralizon, sepse kemi aktivitete tjera. Këta kanë kampionate botërore që do marrin përsëri formën e tyre, dhe peshkëngritja ka një kampionat botëror në Gjorgji që do mundohemi t'i grumbullojmë, dhe atletika dhe sportet e tjera, por mendojmë që ekipi duhet të jetë në fokus, duhet të grumbullojmë mbi 30 sportistë dhe të fillojmë t'i seleksionojmë gjatë gjithë rrugës, që kur të shkojmë drejt Parisit mos jemi me 4-5 sportistë, po të kemi 30 të grumbulluar.